Rezultati u përgjigj lojës që zhvillua në fushën e lojës, sepse lojtarët e luftëtarit dhanë maksimumin dhe kishim vlerësuar çdo situatë të kundërshtarit që ne mund t'i godisim. I bën mirë gjërat, duhet i bëjmë më mirë në ndeshjet në vazhdim, sepse ndeshjet vështirësohen. Situata nuk është komode që të neglizhojmë në ndeshjet e vazhdim. Dhe mendoj që nga sot morëm vetëm 3 pikë, dhe kjo duhet na marrë me kom tok, sepse është vetëm një ndeshje dhe nuk vjen pranvera me një ndeshje. E pritet këtë rezultat? Nuk, të jemi sinqertë, të vish luash me Laçin është gjithmonë e vështirë, sepse është një skuadër shumë e organizuar, punon shumë mirë, postohet shumë mirë në fushën e lojës, por ne kishim menduar që ka edhe disa pika dobta ku ne e goditëm dhe mendoj që kjo është merit e gjithë djemve që i vlerësuan situatat si që duhet. Ju pret një sfida më vështirë në tarme? Pa diskutim që ju a thash, që sfidat janë sa më shumë vështirësohen dhe duhet bësh maksimumin për të arritur të rezultati pozitiv.